Mirë shojmë të tjera zhvillime të ndalimi tek ajo çfarë po ndodh në konfliktin mes Rusisë dhe Ukrainës. Papa Francesku pritet të jetë ndërmjetësi për paqe mes Rusisë dhe Ukrainës. Kreu i Selisë së Shenjtë tha se ishte gati të shkonte në Kiev, por me kusht që të shkojë edhe në Moskë. Unë do të shkoja në të dyja vendet ose në asnjërin, tha Papa Francesku, duke shtuar kështu shpresën se misioni i tij mund të kthej palët në tryezën e dialogut e të jap fund një lufte një vjeçare të përgjakshme që çdo ditë po merr jetë njerëzish. Lufta në Ukrainë mund të përfundoj vetëm përmes dialogut dhe nismave konkrete të paqes, tha Papa Francesku, i cili prej verës së shkuar ka shprehur dëshirën për të udhëtuar në të dyja vendet. Ndaj këtij lajmi ka reaguar edhe zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov, i cili i theksoi se presi një deklaratë nga Vatikani për mundësinë e udhëtimit të Papa Francescut në Moskë. Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov po ashtu ka deklaruar se për momentin nuk ka parakushte për një zgjidhje paqësore të konfliktit në Ukrainë. Dhe për këtë arsye, Rusia mund t'i arrijë objektivat e saj vetëm me mjete ushtarake. Ndërkohë, 64% e Ukrainasve besojnë se vendi duhet të përpiqet të rimarrë të gjithë territorin e saj, duke përfshirë edhe Krimen dhe me rrezikun e më pak mbështetje perëndimore për një luftë të zgjatur. Rusia është shprehur në favor të zgjatjes së marrëveshjes për eksportin e grurit nga portet ukrainase në ditën e zi, por vetëm për 60 ditë. Kështu ka deklaruar zëvendës ministri i jashtëm, i cili udhëhoqi delegacionin rus në bisedimet në Gjenevë me përfaqësues të OKB-s.